pakik Shkodra, Shkodra këtu i preton. E ka tregu, siç e tregoi Korça, siç e ka treguar Tirana, gjithë vendet. Normal kur jesh fitana është shumë gjë, është tjera gjë, është tjetër njësi, unë thashë rrugës kur isha duar, është përgjithësi shumë e madhe sante se ashtu transmetu këtë film Shkodër. Shkodra pa kritike për humorin, e kupton edhe ta pashojin si, do të thon publiku duhet si uri për mua. Dhe unë presë që kur të marrin filmin, me pa njërës që kur dalin për këtë tjenë qeshën, do me thanë dhe të marrin me nga të batuta dhe të dojnë, a, sa qesha, u, kjo mos prej, tipike, këto përgjirë Shkodrane, u, ati raftë e mirë, asë i ta kështu. Qose a kështu, i kena punë për Terezi. Qose sa kështu, pa përte si se ke pa, la. A dite, dite me pa dhe aktorin? Këta më thanën po, po faktikisht, nërqimin, nërqim Gjepa, Zamira Kita, Ilber Bardi, Luan Jaja, janë aktor që e kanë tregu vetin, do më thanë, që janë tjerë zakonqëm, por më tregu në janë tjetër që i kanë durim, mu marrë për mu që nësë kisha lidhe më atë punë, thjesht dhoshin veç i vetë vetë, s'ka gjatë, do më thanë, a kuptan. Njështu kam naj, të pa shifë një vetë, mu më thanën ka dalë mirë. Unë s'mujsham e pa vetit, do me thane, kam pa film kështë, se tosha pa s'kam pa ne i ka film, po, ka dalë shumë bukur. Olta tha është Shkodra qyteti i gjithve, është edhe qyteti im, tha. Kur e tha, tesh? Po, tash, parateje. Dhe aftas tesh, do me thane, jam për mas bimë. Po, tash, i du, tash, parateje. I du, tha dhe Shkodran, nuk përja shtoj thas Luizi. Absolutisht, Olta ishte knashtime bashkëpunumet e, të marrë për asyshe që ka lume, nuk i kena rru, unë që i arru. Por kjo ishte u bashkume për të bëti që shumë bëgur që është kjo mrapa këtu. Edhe ja rritme, ja dolme, pra i lame pak ato nga cmimet, ato kunjat po thona, njën e non, dhe bëme diçka që këtë aljeshtë zëgurin shumë bëgur. Dhe vetë kasti, stafi, gjithë kanë thonë që kimia e ju dyve, kimia, kuptimin që keni ato ërpë, nuk është ndjeta gjatë gjërimeve, sepse jeri marrëve shumë njërë. Cila, kjo... cila puthe ishte me bro, e Big Brother apo në film? Edhe jetë lutëm? Cila puthe ishte me bro, e Big Brother apo në film? Këtollet e tjera, të dyshi, këtë bëjnë dyshi. Dyshi të tjenë shkote, e fara ishte në korë, si dy fi? A, të se di, atë se kam dorën, për normalisht e fillojnë me kryqitetin gjithmonë, se... Që që i besoj dyshi, aty do jetë prapë. Këto, unë i thash, kur i thash e Kolos, Koler të Cukalit, cilë e përshnes, që skenaristi, regjizori, kur i thash, o Kolo, haj, kur fillon dyshi? A do bëjmë dyshi, thash? Tha, që rëzisht e kja po talësh, për zorë një, thash, orë jam të menu pesen, tha, talësh një me dojnë. Po, kështë si, ishala të dalim shumë bukër, po besoj do këtë gjirime ma shumë Shkodër për dyshin, se... Spo ja them se, tha, po ju i sërpriz. Uroj që të knaqen ta në sante, ashtë i punë njerë që kanë ba, kanë marë për Sipër, Top Channel, me marë gjithë këtë projekt për ta rritë, për ta alizu, Lori Hoxha ti qofsh, që e ke marë për Sipër, ja ka dalë, kërkur gjithë thanë njo, nuk e meshin për Sipër me e ba, se kishin frikë këtë dështimin, por doli sukses. Shumë diskutime për Erban Osmani, si është marrëdhënia? E kuj? E jote, me Erban. E jam e marrëdhënia, e... pa jashtë, pa tjëmë njëmë tu. Si. Shkam, që marrëdhënjet? E një marrëdhënjet mirë, normale, apo normal? Një krisje me syrë, si shpërpizë. Krisje? Se di, krisje. Kuj këtë një? Besoj të një kishpallet. Ti e din që jam direkto, në omë thuj ku e ke një, për t'ja përgjigje, po së mdhaj s'ta jam. Gjitha ndej media, në përta. Qa të me thonë gjitha ndej media? Gjitha media, në dhëmë përta. Që? Krisje. Ka krisje. Ka. Do zbulosh të me shumë? Po, në maj do zbulosh. Se së mlejohet. Por... Jam shumë e lumtur dhe shumë e kënaqur që premiera e filmit në kuadër të dashurisë vjen në Shkodër, një qytet që e do shumë artin dhe kulturën, një qytet që ka funksionuar prej vitesh teatri dhe kinemaja shqiptare, kështu që unë ndjehem shumë mirë. Ne Luizi thot shpesh, nëse arrim të bëjmë të qeshin Shkodranët, ja kemi arritur qëllimit dhe unë do ta përdorja shprehjen e tij. Nëse publiku i Shkodrës do ta pëlqejë filmin, do të qesh me ne. Ja kemi arritur qëllimit vërtet. Është një komedi romantike, unë besoj që të gjithë do të pëlqejnë, sepse aty përveç humorit, gjenë dëshurin, gjenë të bukurën, gjenë shpirtin e pastër dhe të dlirë, të
shqiptarëve në përgjithësi, po të korçarëve në mënyrë të veçantë, sepse zhvillohen ngjarjet në Korçë dhe në qendër është një familje korçare. Ti u ngacmoi pak. Po themi, në thojsa, është e drejtë që aktorë si kasti ju edhe ndriçi gjepat mos marrin atë vëmendjen e duhur aksa Luizi dhe Olta? Të them të drejtën, ne e kemi vëmendjen e publikut, ne e kemi dashurinë e publikut, ne na presin me duar trokitje dhe na afrohen. Njerëz që nuk na kanë takuar ndonjëherë duan të na takojnë nga afër, të na prekin, të na shohin, të na përshëndesin dhe kjo është shumë për ne. Vëmendja e Luizit dhe Oltës është e merituar sepse kanë bërë diçka tjetër në një reality show, kanë tërhequr vëmendjen e shqiptarëve. Si, pse? Sepse kanë treguar diçka të mirë të karakterit të tyre që shqiptarët i duan. Se kot gjithë ky popull nuk çmendet. S'keni xhelozi? Jo, absolutisht, absolutisht kemi kaluar shumë mirë dhe ata janë shumë të mirë. Olta është një aktore shkëlqyer e filmit, e një kamerën shumë mirë dhe Luizi përveç se e ka ndier dhe e ka patur intuitën për të bërë diçka të bukur në film dhe e ka bërë, është një djalë shkëlqyer. Interesante pyetja juaj se unë gjithmonë Shkodrën e kam menduar qytetin e Tano Banushit, Zulia Milotit, Zevdetës, po më vjen shumë mirë që është kthyer në qytetin e Luizit tashmë. Ndihem shumë i lumtur, entuziazmi duket, njerëzit me zi pritën që kur ne nxorëm filmin në Tiranë, më pas në Korçë, që kur po vinin në Shkodër, kur po vinin në Shkodër, edhe ne do vinim me do e mos në Shkodër. Për të mos ju thënë që Shkodrën e mendojmë edhe si një nga qytetet ku do xhirojmë një film shpejt, me Luizin apo jo, kjo ngjelet për të parë, po Shkodrën e kemi xhan shumë dhe urojmë që Shkodra ta ketë xhan po kaq filmin. Si është përshtatur Luizi këtë film të tij të fundit? Ka bërë një punë fenomenale. Ka bërë një punë fenomenale. Mesazhet që ne na vijnë në rrjetet sociale dhe Top Channel Films janë të tilla që Luizi nuk dallohet nga një aktor profesionist. Nuk dallohet sepse ka bërë një punë shumë të mirë. Është gjetur shumë mirë me aktorët e tjerë, ka punuar mirë me skenarin. Në fakt për Luizin ka qenë goxha e vështirë ajo pjesa e verës sepse ndërkohë duhet të ishte edhe me angazhime të tjera, por ne jemi të kënaqur. Është era parë që unë vim me një punë në Shkodër. Ka marrë gjithmonë si spektatore ose si turiste, sepse Shkodra është një qytet që më pëlqen shumë, pedonalen e keni të paparë, është shumë e bukur. Prit mami, prit, hajde me mami këtu, hajde me mami nopa, më falni pak, se jam në këtë orë jam mama. Jam shumë e lumtur që jam Shkodër, e di që shkodranët janë artëdashës dhe kanë një humor shumë fin dhe një shije shumë fine. Uroj shumë që t'i pëlqejë filmi. Po jam e bindur që batutat e filmit do t'i pëlqejnë pa tjetër. Si ndjeni, po themi, në strofullën e ujtës? Që është një Luizit? Se ta një dhe nga cëpojnë pak? Po jo, shumë mirë bë, nuk ka problem. Përsa ko unë kam përgjigje, më pyes një qëfar të doni. Ndjem shumë mirë, unë erdha me shumë dashuri. Shkodra është qyteti i gjithë shqiptarve, sikur të është dhe imi, sigurisht. Edhe i dua shumë shkodranët, më kanë shkruar shumë, e di që shumë për tyre më kanë mbështetur dhe vazhdojnë më mbështesin dhe jam shumë mirënjohës, faleminderit.